Ka nisur puna për rehabilitimin e burimit tek tuneli në ujin e ftohtë. Firma e cila po realizon projektin për rehabilitimin e një pjese të dëmtuar të shëndetësores Lungomare 2, vazhdimin e saj drejt tunelit, krahas kësaj pune, po merret edhe me rehabilitimin e burimit. Ka përfunduar në total pastrimi i këtij burimi nga mbetjet inerte, të cilat e kishin bllokuar, teksa tashmë po punohet për ngritjen e një pjese anësore me beton. Po krijohet një bordurë betoni e cila do të pengojë mbetjet inerte që sjell deti të përfundojnë aty dhe më pas të shkaktojnë bllokim të burimit. Ndarësja e betonit do të jetë me 2 breza, duke u ndërtuar në atë formë që qytetarët mund ta përdorin edhe për të ulur. Qytetarët, të cilët i takojmë sot për të mbushur ujë, e vlerësojnë këtë punë të kryer, teksa kanë edhe një falënderim për televizionin 6+ Vlora për transmetimin disa herë të këtij problemi. Për sa i përket cilësisë së ujit apo frikës nga konsumi i ujit të ndotur, qytetarët thonë se uji është i cilësisë më të mirë. Fajtor bëjnë shpeshherë banorët, të cilët thonë se janë ata që endosin, nëse nuk do të hedhin dotje, çdo gjë do të jetë sipas tyre në rregull në këtë burim. Ishte shumë rrofshi, shumë faleminderit. Keni bërë një punë të madhe që nuk e bën njëri. Unë disa herë hapja me lopat aty të mbushim në një bidon ujë, po tani është bërë për mrekulli edhe muri e të gjitha. Rrofshi shumë mirë, bravo për njerëzit që mbushin ujë, se s'kan mundësi ta blejnë. Jo, nuk ka ujë ndotur ai. Pse nga është ndotur ai? Nuk ekziston. Të parët thoshin që po kalojnë 40 gurë në pijet ujë, nuk ka problem. Vjen shpesh që Po ditë për ditë këtu vim pensionistën. s'ka ku mbush ujë tjetër. Ku do mund se blejmë? A 100.000 leka marrim. 10 vjet që kam dalë në pension, vend 35 vjet. Si jam ndarë këtij ujë këtu. Po këtu ka një gjë të keqe, se njerëzit janë të pistë. Vend nxjerrin syt atje. Bëjnë çdo gjë, pislliqe. Ka një problem prap, se kanë ngjitur me shkëmbin atje. Ajo, tu Tramudana, di që thon Tramudana, nuk e di nga jeti, se Tramudana të shkyen, edhe malin e rëzon shesh. Ajo do bllokuar atë të cepi. Bëra një që mua bet me ta. Thanë do hedhin gurje, po edhe gurje nga këta të mëdhenj, do ketë më probleme. Po shqy rrofta ai marr ditë nga tonat, kur i them ne. Po shumë i rëndësishëm. Tani mbushet ujë më me lehtësi. Duke të qeshur, duke kënduar, duke lozur. Ndërkohë, pastrimi i burimit në ujin e ftohtë ka ndikuar pozitivisht, pasi të gjithë qytetarët, të cilët vinë për të mbushur ujë aty, e mbushin sot më me lehtësi, pasi mbetjet inerte, të cilat e bllokonin, janë larguar prej burimit.